Sot është zhvilluar më herët gjatë ditës edhe takimi i dy qeverive shqiptare, Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës. U nënshkruan një seri marrëveshjesh, ndërsa në të kaluarën ka pasur sigurisht marrëveshje të nënshkruara, por pjesa më e madhe tyre kanë mbetur në letër. Kam tani në lidhje të drejtë për drejtë me Skype profesor Selami Xhepën, ekspert i ekonomisë, një herë është president i Universitetit Europian të Tiranës. Profesor, kënaqësi që u lidhët me Ora News. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Profesor, ju jeni edhe autori një prej studimeve që shikoni tregun e përbashkët midis Shqipërisë dhe Kosovës. Së pari dua t'ju pyes, pse marrëveshjet ekzistuese kanë mbetur në letër? Unë doja ta filloj së pari me një mesazh që ka të bëjë me një momentum të ri që është krijuar fakt që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës, dëshira dhe vullneti politik nuk ka munguar asnjëherë nga të dyja palët, por mundësimi real i nisjes së një procesi të mirëfillt bashkëpunimi midis dy vendeve dhe harmonizimit më të fortë të politikave të institucioneve fillon pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës. E megjithatë, përkundër vullnetit pozitiv që ekziston nga të dyja palët, në fakt duhet theksuar që arritjet e deri sotme janë shumë modeste. Pra përtej kuadrit ligjor dhe institucional, më shumë se 70 marrëveshje të krijuara, 14 të tjera të reja që i shtohen sot, por në fakt edhe me gjithë edhe një progresit që ekziston në fakt në rritin e shkëmbimit tregtar dhe ekonomik në disë dy vëndëve, por në fakt duhet theksuar që problematika vazhdojnë që të jetë shqetësuese dhe potencialet të mëdha vazhdojnë që të mbeten të pashfrizuara akoma. Me mbështetjen e Fondacionit Soros, duke filluar që nga viti kaluar, në fakt Fondacioni Soros edhe në Tiranë dhe në Prishtinë, angazhuar një numër të gjerë organizata shoqëritare dhe think tanks për të eksploruar mundësitë të bashkëpunimit jo vetëm në fushën ekonomike, por duke filluar që nga eksplorimi i njohjes sa të dy kombeve, sa dy vendet tona e njohin njëri tjetrin, për të vazhduar në fushën e arsimit, në tregun e punës, edhe në të gjithë tregjet e tjera dhe padyshim edhe në fushën ekonomike. Dhe ajo se çfarë kemi eksploruar gjatë kësaj kohë bashkë me kolegët e mi me të cilët kemi punuar për një periudhë një vjeçare, janë mundësi të rëndësishme të pashfrytzuara, por njëkohësisht edhe një listë e rëndësishme barrierash që ekzistojnë midis dy vendeve tona. Arsyeja unë mendoj që në radhë të parë i dedikohet mungesës së besimit midis institucioneve. Pra pavarësisht që nënshkruhen në letër marrëveshje, besimi midis institucioneve vazhdon që të jetë i mangët. Dhe për pasoj, fjala vjen një dokument i lëshuar nga një zyrë në Shqipëri, shihet me skepticizëm nga zyrtarët e Kosovës dhe ana sjellës. Ky është problemi i parë në gjykimin tim. Problemi i dytë lidhet me çështjet e vështërsive të përditshme të bërit biznes që janë në të dy palet të kufirit, janë si në Shqipëri, si dhe në Kosovë. Dhe për pasoj, përpjekjet duhet të jenë në radhë parë të brendshme nga secila qeveri për të krijuar një klimë më të mirë biznesi brenda vendeve përkatëse dhe kjo pastaj do të transmetohet edhe në një, le të themi, rritje të shkëmbimit më të fortë marrëdhënie midis nesh. Dhe unë mendoj e treta, mendoj që lidhet me faktin se qasja e bashkëpunimit deri tani është ad hoc. Pra kanë filluar si një praktikë rregull mbledhjet e qeverive të cilat në fakt për një periudhë relativisht gjatë kohe mbetën të ngrira dhe më së fundi u shkrim së fundmi me krimin e qeverisë së Kosovë, por sërish kjo është një qasje ad hoc, pra mungon një strukturë permanente e përbashkët të dy vendeve, e cila do të bënte një qasje më të strukturuar dhe do të shërbente si një platformë pune për ndërtuar qoftë ata që mund të jenë guidelines, udhëzues, se si ne mund të përqasemi këtij bashkëpunimi në të ardhmen, por dhe planet për bashkëta veprime. Dhe paralelisht, këty institucioni, le të themi planifikues dhe koordinues, mund kishin pastaj të fillojmë të zhvillojmë edhe instrumenta konkrete bashkëpunimi që kanë të bëjnë me fjala vjen një fond të përbashkët për të financuar ato projekte që i sjellin të dy vendet tona më pranë njëra tjetrës. Megjithatë, duket sikur janë hedhur disa hapa konkret, ndonse nuk u nënshkrua marrëveshja për sa i përket portit të Durrësit apo nga Kosova ka pasur një kërkesë të vazhdueshme për një hidrocentral të përbashkët i cili të furnizoj me energji elektrike edhe Kosovën dhe këtu mund të angazhohet financiarisht për ndërtimin e ti edhe qeveria e Kosovës. Në fjalë është hidrocentrali i Skavicës. Shikoni ndërhyrjen e çështjeve të faktorve politik në këtë drejtim, profesor?
Në radhë parë mendoj që çështja e portit Durrësit ka patur zhvillime, sepse në fakt në Durrës ka një terminal edhe një sportel që punon dhe funksionon për në tregtim me Kosovën, por në fakt siç e thash edhe një herë, këto në procesin e zbatimit ndeshin në pengesa dhe vështirësi, sepse në fakt kryerja e një formaliteti në një pikë doganore apo kufitare nuk do thotë automatikisht që këto biznese apo që kryejnë këto lloj transaksionesh nuk do të kryejnë përsëri po këto procedura dhe në dhe kur kalojnë në matan kufirin. Kështu që ka probleme, siç e thash edhe një herë, në procesin e zbatimit, do të thotë që ne akoma e shikojmë me hezitim, le të themi, i shikojmë dy vendet tona si me kufi. Ndërkohë që ideja është që ne mund të kemi dy shtete, por pa kufi. Dhe dy shtete pa kufi do të thotë që një fermer që prodhon në Lushnjë, fjala vjen, me qenë se po marrin perimet të cilat janë një artikull i shtuar e eksportit, do të tregtonte në Kosovë dokumenti që me cilën ai mund pajisë që në fush dhe transportuesit përdorte po këtë dokument me cilën shkonte dhe në tregtorët e Kosovës. Dhe anasjelltas, fabrika e birrës që eksporton birrë në drejt Shqipërisë, të përdorë të njëjtin dokument pa patur nevojë që të ketë dy dokumente. E njëjta gjë pra duhet parë në themelimin e kompanive etj etj. Pra një biznes që themelohet në Shqipëri nuk ka arsye që të themelohet në Kosovë dhe anasjelltas. Kjo është fryma dhe mënyra se si ne mund të shikojmë dy ekonomitë si një, dhe pavarësisht që jemi dy shtete ndryshme. Sa i takon pastaj mundësive tjera të bashkëpunimit, sigurisht që energjia elektrike është një nga fushat më të rëndësishme dhe më interesante. Ne të dy vendet jemi shumë komplementar me njëri tjetrin, sepse Kosova, siç e dim, bazohet në mënyrë thelbësore tek termocentrale, pra tek prodhimi, gjenerimi i energjisë nëpërmjet qymyrit, i cili ka problemet e veta, por është vërtetë siç e dim, me ndotjet e mjedisit etj etj. Shqipëria bazohet pothuajse 100% tek hidrocentralet dhe për pasojë fuqizimi i sistemit transmetimit, i cili edhe linja fatmirësisht është e përfunduar, por si pjesë e procesit të negociatave që ka Kosova me Serbinë, shpresojmë që këto çështje do të shkojnë drejt zgjidhjes përfundimtare, që do t'i mundësojë të dy vendeve tona të përdorin një sistem unik të transmetimit të energjisë në mënyrë që të garantohet furnizimi pa ndërprerje dhe shpresojmë edhe me kosto më të ulët dhe konkurruese. Sa i takon profesor, si ndikon kriza politike në të dy vendet, ndonë se është në format të ndryshme, në Tiranë dhe në Prishtinë, a shikoni se ka ndikuar në zbatimin e këtyre marrëveshjeve të nënshkruara nga qeveri të ndryshme? Unë mendoj që sigurisht që klima politike në të dy vendet është një faktor me rëndësi thelbësore. Ne dim gjithashtu që jo vetëm në rastin tonë, por në të gjithë vendet e botës, marrëdhëniet miqësore që duhet kenë dy qeverit me njëra tjetrën, përfshirë edhe liderat me njëri tjetrin, janë thelbësore. Mos harojmë që kohët e fundit patëm edhe një konflikt edhe në nivel personal me disë kryeministrit tonë dhe ish kryeministrit të Kosovës. Kështu që ne këtë fjala vjen, ne kishim planifikuar që me rastin e festave të Nëndorit vitit kaluar, kur do të bëjë edhe një le të themi një event i përbashkët midis dy vendeve tona, të lançoheshin rezultatet e këtyre studimeve në një forum të madh kombëtar që mund të mbajë në Prishtinë. Gjë që nuk u mundësua sepse qeveria në Prishtinë nuk ishte në zyrë, por edhe që nga periudha, që nga ajo kohë dhe deri më sot kanë kaluar gati 10 muaj. Kështu që kriza dhe le të themi marrëdhëniet jo shumë normale midis dhe situata politike në dy vende përkase padyshim që ka influenca dhe veta. Mund t'i përshpejtoj ose mund t'i ngadalsoj. Por unë mendoj që kjo mundet të shmanget në një masë të madhe në qoftë ne kalojmë nga qasja ad hoc që kemi sot. Ne kryojmë komisione ad hoc për një problem saktuar, apo grupe pune për të zgjidhur çështje teknike, dhe në qoftë se ne këtë zëvendësojmë me krimin e një zyre, koordinimit për bashkët, apo me një lloj direktorati, në këto janë edhe disa nga rekomandimet që ne kemi dhënë në atë studim, në mënyrë që ne të arrim të hartojmë një program pune për, le të themi, për 30 vitet e arshme, se si Shqipëria dhe Kosova realisht mund të shëndërrohen në një ekonomi unike. Kjo është një domosdoshmëri ekonomike për dy vendet tona, sepse proceset e integrimit, qoftë në kuadrin e CEFTA-s me vendet e rajonit, por dhe në veçantim me Bashkimin Evropian, do të na gjenë si dy ekonomi të individuale, jo kompetitive në rajon, dhe ne duhet të eksplorojmë ato produkte që ne mund të zhvillojmë bashkarisht, të shtojmë bashkarisht vlerë të shtuar dhe të përballemi nesër me konkurrencën rajonale dhe europiane si një ekonomi me një mori, me një grup të caktuar produktesh, të cilat do të jenë brendi i Shqipërisë dhe i Kosovës.
Profesor, mendoni se janë të ikaluar paragjykimet ndaj nismës mini Schengenit, tashmë ka një zotim zyrtar të Republikës së Kosovës për t'ju bashkuar kësaj nisme sot. Kryeministri Rama ka folur së pari për heqjen e kufirit midis Shqipërisë dhe Kosovës në kuadër të kësaj marrëveshjeje. Si e shikoni në përgjithësi marrëveshjen dhe më tej bashkëpunimin midis dy vendeve brenda kësaj marrëveshjeje? Po, mini Schengeni, si se dim të gjithë, deri tani është thjesht një iniciativë, në fakt nuk është se ka një dokument përpunuar, në mënyrë që ne gjykojmë për se çfarë do të arrihet në mënyrë konkrete. Sidoqoftë, në qoftë se thelbi i asaj që njihet si mini Schengen është lehtësimi i qarkullimit të njerëzve dhe të madhrave midis vendeve tona, kjo nuk është gjë tjetër veçse një thellim i atyre nismave që ne kemi tashmë të ndërmarrë në kuadrin e CEFTAs. Ne të gjithë jemi vënda antare të CEFTAs dhe në kuadrin e kësaj organizate ne kemi filluar dhe kemi ndërmarrë, sigurisht kemi hartuar një kuadër unik për bashkët, kështu që shumë nga këto elementë unë mendoj që gjenden në këtë kuadër që ekziston tashmë. Njëkohësisht, ne kemi një lehtësi dhe një qarkullim të lirë midis Shqipërisë dhe gjithë vendeve të rajonit, ashtu sikurse fjala vjen tregtarët apo qytetarët nga Serbia dhe nga vende të tjera të rajonit mund të udhtojnë lirisht dhe pa asnjë lloj pengese dhe bariere. Por problemi thelbësor në bërjen efektive të marrëveshjes CEFTAs ka qenë problemet që ekzistojnë në midis Kosovës, Serbisë dhe ky është problemi thelbësor sepse ish kryeministri Ramush Haradinaj vendosi një taks 100% për prodhimet e Serbisë dhe të Bosnjës. Pra problemet që ekzistojnë në marrëdhënies ndërshtetërore midis tyre kanë qenë dhe një barrierë themelore. Në qoftë sot Serbia në kuadrin e marrëveshjes në shkruan Shtetet e Bashkuara do të pranoj që të njoh pra rregullat të produktet, origjinën e produkteve të Kosovës dhe do të zbatoj si thua të njëjta detyrime si zbatojnë nga gjithë vendet e tjera, unë mendoj që ky do të jetë një hap shumë i rëndësishëm dhe pozitiv. Nuk diskutohet që Serbia dhe Kosova kanë ekonomi të integruara prej vitesh, kanë një volum të lartë të shkëmbime tregtare dhe si të tilla ato mund të jenë të pazëvendësueshme, kështu që çdo lloj lehtësimi që mund të ndodhë në tregtim midis dy vendeve do të jetë me interes edhe për ta, por sigurisht edhe për tregtin ton rajonale. Ashtu sikurse kjo do të jetë me interes edhe për Shqipërinë vetvete. Ne kalimin nga le të themi në tregtim me Serbinë në përgjithësi kalimi nga Kosova drejt Serbisë ndesh në pengesa serioze sepse siç dihet Serbia nuk e njeh vulën e shtetit të Kosovës. Kështu që çdo lloj lehtësimi që mund të ndodhë edhe në kuadër kësaj marrëveshje, unë e shikoj dhe vlerësoj pozitivisht. Profesor, për sa i përket marrëveshjes mini Schengenit, natyrisht që ka dhe paragjykime të shumta politike, ndërkaq që sa mendoni se këto paragjykime tashmë janë kaluar pas ndërhyrjes edhe të Shteteve të Bashkuara? Shko, edhe një herë, mos harrojmë që rajoni jonë ka qenë në sheku një rajon konfliktesh dhe në fakt nga rajon i aventurave të përbashkëta, kemi vetëm gati 20 vite që apo më pak që kemi hyrë në një epokë të ndërmarrjeve të përbashkëta si përmarrjeve të përbashkëta. Kështu që kjo është një ndryshim thelbësor epokal dhe ne nuk mund të presim që brenda një periudhe kaq të shkurtër kohore të gjithë çështjet të jenë të zgjidhura. Por unë shikoj që ka një frynje ere mirë, ka një vullnet shumë pozitiv. Kjo sigurisht edhe në sajt përpjekjeve të komunitetit ndërkombëtar, qoftë Shtetet e Bashkuara apo dhe të Bashkimit Evropian, në analizën fundit të gjithë vendet tona perspektivën finale e shikojnë në Bashkimin Evropian. Kështu që qoftë me gjysmë zemre, qoftë me dëshirë të plotë, ne jemi të detyruar që të jetojmë në këtë rajon dhe duhet të jetojmë në fqinjësi të mirë dhe në paqe. Ajo se çfarë ne duhet të bëjmë dhe duhet të shikojmë është se si dy ekonomitë tona që fatkeqësisht vazhdojnë që të jenë shumë të varfra dhe jo kompetitive, pra po të shikojmë portofolet e produkteve tona janë akoma shumë rudimentare, kemi një numër shumë kufizuar produktesh, krejtësisht jo të sofistikuara, më shumë në trajtën e lëndëve të para, të cilat ne i shkëmbejmë me njëra tjetrën, por në kuptimin e luftës tregtare me rajonin apo të ballafaqimit që ne kemi me rajonin, kemi probleme serioze dhe kjo e bën një detyrim akoma më serioz nevojën për të harmonizuar jo thjesht politikat tregtare, por politikat zhvillimore. Pra ne duhet të shkojmë drejt politikave industriale të përbashkëta në mënyrë që të shikojmë zinxhirin e produkteve
që në Shqipëri dhe në Kosovë si një zinxhir të unifikuar. Dhe kjo do të thotë pra që ne duhet ndërtojmë politika zhvillimore dhe industriale të unifikuara. Pas një dyshim, pastaj politika tregtare janë lehtësuese të këtyre, por ne duhet ta shikojmë akoma më thellë problemin e bashkëpunimit midis dy vendeve tona. Fakti që jo vetëm Shqipëria, por edhe Kosova, Maqedonia e Veriut, Malezi, Serbia pak më ndryshe janë ekonomi të vogla dhe nuk përbëjnë interes shumë të madh për investitorët e mëdhenj strategjik. Realizimi i mini Schengenit do ta ndryshonte këtë qasje? Shko, ne me përjashtim Kosovës, me vendet e tjera ne kemi ato që njihen si rregullat e kumulimit diagonal, që në fakt nga pikpamja e origjinës produktit, në qoftë se një investitor i huaj do të vendosej në secilin nga vendet tona, dhe do të grumbullonte komponent nga vendet e rajonit, nuk do të kishte probleme sa i takon në përfitimit nga regjimi tregtar i këtij lloji produkti, sepse produkti do të quhej i origjinuar në secilin prej këtyre vendeve, pra do të përfitonte shkëmbim pa barriera tarifore dhe jo tarifore. Ndërsa në rastin e Kosovës ky është një problem fakt, sepse Kosova akoma nuk është pjesë e rregullave të paneuropiane të kumulimit, që do të thotë që Kosova akoma, si thua, mund të ndezë disa barriera të kësaj natyre. Dhe kjo është arsyeja për shkak që një bashkëpunim me Shqipërinë do të ishte me shumë interes. Sa i takon pastaj fakti që ne jemi të gjithë ekonomitë vogla, kjo është e vërtetë, por mos harrojmë se thjesht një ekonomi e vogël nuk është gjithmonë një minus, është njëkohësisht edhe mund të shndërrohet edhe në një avantazh. Maqedonia është gjithashtu një ekonomi e vogël, madje në termat e madhësisë ekonomike është më e vogël se ekonomia e Shqipërisë. Ne kemi një GDP, një prodhim vjetor më të madh se sa të Maqedonisë, por ka qenë gjendje që tërheq investime serioze të huaja dhe që e kanë diversifikuar strukturën e ekonomisë tyre, pra struktura e eksporteve tyre është bërë më e pasuruar. Po kështu është edhe rasti i Bosnjës, pasi dyshim pastaj Serbia, që është ekonomia më e madhe e rajonit dhe në një farë kuptimi mund të jetë dhe lokomotiva e gjithë rajonit. Kështu që ajo se çfarë ne duhet të bëjmë është që të përgatitemi të bëjmë detyrat tona të shtëpisë si ne, si Kosova, të krijojmë një klim të favorshëm me biznesi për të përfituar më shumë në këtë garë, të jemi më të përparuar se sa ata në rregullat e të bërit biznes, në mënyrë që një investitor që ka ndërmend Ballkanin le të zgjidhë Shqipërinë. Shqipëria ka një pozicion shumë herë më të mirë, sepse Shqipëria ka dalje në det, që nuk e kanë vendet e tjera, dhe nga kjo pikpamje pra ne kemi një avantazh që është vendosja gjeografike. Dhe mund shërbejmë jo vetëm thjesht si një rrugë transporti dhe kanal logistik, sepse dhe logistika është gjithashtu një element përfitues, por kemi njëkohësisht edhe një qendër manufakture dhe një qendër përpunimi për produktet në mënyrë që të përdoret portet e Shqipërisë si pika të rëndësishme tranziti, por edhe manufakture. Mbledhja e radhës së qeverive do të jetë në Prizren. Të shpresojmë se deri atëherë disa prej këtyre marrëveshjeve do të jenë konkretizuar. Ju faleminderit shumë, profesor Kënaqësi, që ishit në këtë lidhje me Euronews. Ju falenderoj dhe unë juve. Punë të mbarë.